Një helikopter i shërbimit civil, i cili ishte prenotuar nga një familje korçare për të marrë një nuse, është përplasur pas një peme në periferi të Korçës, duke pësuar dëmtimin e bishtit dhe më pas piloti i helikopterit ka bërë ulje të detyruar. Si rezultati përplasjes, për fat të mirë nuk ka pasur dëme as nga ekipazhi i helikopterit dhe as nga personat që ndodheshin në këto momente në sheshin ku është parkuar helikopteri.